Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mirë se takohemi për të vazhduar mësimin e Kur'anit të ndershëm. Sot me lejet Zotit do të përmenim diçka rreth një rregulle të rëndësishme e cila na e lehtëson të lexuarit të Kur'anit. Ajo rregull është shumë e lehtë, mirë po është shumë e rëndësishme në të njëjtën kohë. Kemi të bëjmë me sukunin. Sukuni. Por para se të shkojmë për të spjeguar se çka është sukuni dhe se si funksionan ai, do të bëjmë një përsëritje të shkurt. Ju kujtohet sa shkronja kemi marrë deri më tani? 6. 6. Ato janë? Identitet. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Dëja. Më pastaj? Zëja. Shkronja Z. Më pastaj? Shkronja? U. Kemi përmend, kur e kemi spjegu gjithë se cilën prej tyre, se këto janë 6 shkronjat që nuk lidhen ashtu nga ona e majtë e tyre. Nga ona e djathtë e tyre lejojnë me u lidh, këndej, gjithë se cila për tyre, ndërsa ka ona e majtë e tyre, asë njëra nuk lejon me u lidh. Jemi të kjarë dhe këtu? Pse nuk lejojnë lidhje këto 6 shkronja nga ona e majtë e tyre? Përshkak se në disa raste ose në shumicën prej rasteve, ato nëse kishin me u lidh ka ona e majtë e tyre, shëndrohen në një shkron tjetër. Mirë. Dhe këtu e kemi të kjartë. Sukuni, çka do me thonë sukun? Sukun do në të thëtë me lonë shkronjën të qetë. Nuk pranën ndryshim që e shkronjën e cila ka sukun. Po si duket sukuni, sukuni është një rumullak i vogël. Kjo është sukun dhe vendoset si për shkronjave. Po e zëmë? Prej shkronjës D. Në pastaj shkronjën V. Në shkronjën R. Në shkronjën Z. Z. Dhe në shkronjën W. A ka dallim mes pikës së shkronjës D dhe pikës së sukunit? Kush do më na tregu? Orna Minira? Sepse sukuni i lënë të qita shkruar. Jo, në të shkruar, kur ti e sheh, a ka dallim mes kësaj pike dhe kësaj pike? Ka dallim se nuk jem pika një rrumbullak, kse tjetëri është vetë një pike. Po, veç falë me zomat lartë të lutem, pika e shkronis dhe, dhe pika e shkronis zë, dhe gjitha pika tjera janë veç një pike e vogël. Dhe më thonë, brendësia e tyre është e mbushur. Ndërsa pika e sukunit është ma madhe dhe brendësia e saj nuk është e mbushur. Jena t'kjartë? A vrenin do një dallim mes saj dhe kësaj? Gjithë se si. A mundësh me i thonë dhe kësaj për arsye se ka një pikë lartë? Jo. Në më thonë, pika e sukunit dallon prej pikave të shkronjave për gjithësi. Përshkak se sukuni është ma madhe. Kur vjen sukuni në një shkronjë, thamë e len shkronjën? Të qetë. Sukuni erëzën en, erëzën in, erëzën un. Aty ku ko sukun nuk gudzën me pos fetha, nuk gudzën me pos kesra, zgudzën me pos damme. Gjithashtu, sukuni erëzën edhe tenvinat. Po e zëmë, a gudzën këtu me pos tenvinin en, apo tenvinin in, apo tenvinin un? Jo. Sepse sukuni me qujtë ashtu mbi zëtërën dhe tyre. Jena të kjartë? Deri këtu?
Ka diçka të paqartë deri këtu? Vazhdojmë tutje. Sukuni nuk mundet me ardhë në shkronjën e parë asnjëherë. Më kuptoni? Por ai vjen në shkronjën e dytë, tretë apo në fund, varësisht se sa shkronja e ka fjala. Në shkronjën e parë asnjëherë nuk guxon me ardhë. Kur nuk vjen në shkronjën e parë, atëherë do të thonë detyrimisht duhet me pas diçka përpara. Dhe e lidh me shkruajnën që ka ana e saj e djatë. Do më thonë, ka ana e shkruajnjes, ka ana e djatë. Asnjëherë ka ana e saj e majtë. Më bërë me. Asnjëherë ka ana e majtë. Gjithëherë e lidh me ato që ka ana e djatë. Dhe me këtë rast e lexon ed. A thua e, d? Jo. E lexon së bashku. Ed. Jena të kjartë? Po e zëmë sukunin, kur është mishkronin dhe. Dhe parasaj është elifi me fetha. Si do të ledzuar nida? Do të ledzuar edh. Edh. A lejot me ledzu e dhe? Jo. Por duhet të lidhin. Edh. Bukur. Shkojmë me elifin me kesra. Dhe para saj, dhe më thonë, është shkronja e rë me sukun. Si duhet ta lexojmë Albana? Ir. Nëse elifi na vije sërish me kesra dhe kemi shkronin z me sukun, gëzim, si duhet ta lexojmë? Iz. Lis. Nëse e kemi elifin me dam me poezëm. Dhe shkronja w me sukun, si duhet ta lexojmë me këtë rast? Duhet të lexohet u. U. A lejohet me u lexu uv? Jo, duhet të jetë w. W. As v, as u për w. W. U me këtë rast. Kujdes. Gjatë leximit të shkronjave, ku në atë fjallë ka sukun, nuk lejohet të shqiptojmë një ë me rastin e lidhjes së fjallës ku ka sukun. Pëzojmë me këtë rast, me bo edhe. A lejohet me bo edhe, ose i rë, ose i zë, ose u vë. Si do të lexojmë? Edh, ir, iz, u, ashtu? Dere këtu e kemi të kjartë? E një qështë që ka shumë me rëndësime e përmen, se nuk guxojnë me orë dy sukuna njëni mas tjetrit. Lis, si lexon këtë rast? Lexon dud. Dud. Kjo? Ed. Me të parën. Ndërsa tham, nuk lejohet me orë dy sukuna njëni pas tjetërit. Por se detyrimisht duhet me qenë faktikisht diçka që i ndonë dy sukuna, sepse s'ka mundësi për me u lexu fjala. A jemi të kjarë dhe rëmi këtu? Po. A jemi të kjarë gjithë? Po. Ama? A e bojmë edhe njëherë një përsëritje gjithë sukunit para se me shku faktikisht për me lexu? Në rregull. Ju kujtohet çfarë ishte sukun? Ç'a do me thon sukun? Urnamar? Sukuni është një rrath i vogël. I rrallat? Po. I cili vendoset? Mbi shkronja të tjera. Mbi shkronja, shumë bukur. E sukuni nuk është shkronje, kuptane? Është një shenjë e cila na e lehtëson të lexuarit e drejt të Kur'anit të ndershëm. A më kuptani? Neve në e lehtësëm, për shkak se kemi gjuhë amtare. Është një shenë e cila në e lehtësëm. Mirë, e lehtësëm. Po me e përkëthy sukon, ose qysh me e kuptu sukon, orna? Shkrujnë e qitë. Ja, nuk është shkrujnë e qitë. Sukon, do më thonë sukoni, e len shkrujnën të qitë, e len të pandryshueshme. Nida, aty ku vjen sukoni, a mundet me ardhë fetha
Kesra, damme, apo tenvini en, in, apo un? Jo, nuk mund me ardhë as kesra, as damme dhe as feta. E tenvinat a mund me ardhë? Jo, as tenvinat. Nasë njërë, dhe më thonë, nuk lejon sukunit diçka tjetër përveç vetës. Sigur se e thamë parëzit, a i mbi zëtërën, mbi shkronën e tjera. Unë jam shefi këtu. Do më thonë, ju thotë shkronjave të tjera. Në regu. Vazhdojmë, nëse s'ko diçkat pa qartë, atëherë vazhdojmë për me ledzu. Ka në pytje në diçkat pa kjo? Në regu. Vazhdojmë për me ledzu. Hajda marë të lutëm. Ed. Pa? Ev. Er. Ez. Ashtu? Ev. Bukur shumë. Minire? Id, id, ir, iz, iu. Shumë bukur. Lis? Ud, udh, ur, uz, u. Bukur shumë. Nida? Dad. Po? Did, dud. Po? Dad. Edhe ne? Dad. Bukur? Did. Shumë bukur. Gëzim? Do, dar, dir, dur. Dez. Bukur shumë. Albana? Diz, duz, dev, diu, du. Edhe njerë dytë fundit të lutëm? Diu, du. Du, bra. Hajde lisë të lutëm. Viz, duz, dhev, dhev, du. Bukur shumë. Nida? Rad, red, rëd. Rad. Edhe njerë? Rad. Bravo. Red. Bukur shumë. Edhe në të lexuar, mrekullu shumë. Ka diçka të paqartë në lidhje me sukunin? Jo. Edhe njerë, e fundit fare në lidhje me sukunin. Sukunin nuk ishte shkronjë, por ishte një shenjë në formë të një pike të rëmbullakët, e cila vendosej si për shkronjave. Ashtu? Dhe aty ku vendosej sukuni, nuk lejoj ke shkronja, fetha, kesra, damme, nuk lejoj ke as të nvin, en, in, un, apo diçka tjetër. Dhe tham, sukuni e len shkronjen të qetë, të pandryshuar. Nëse dë, mbetë dë, dhe nuk du të lexuar dë, ose di, ose du, ose den, ose din, ose dun, por mbetët vetëm dë. Nëse shkronja dë, du të lexuar, vetëm dhe. Nëse shkronja rë, ajo duhet lexuar vetëm rë, ose zë, ose u, ose shkronja tjera, cila do t'i shofim në ditët në vazhdim. Kemi përmend, që a shumë rëndësi, se sukuni nuk vjen në shkronjën e parë, asnjëherë. Por vjen në shkronjën e dytë, tretë, apo në fund, varësisht sa shkronja i ka fjala. Kur vjen në shkronën e dytë apo në tretë, ajo kërkon me u lidh me shkronën që ka para nga ana e saj e djatë, gjithherë. Dhe më thonë, dhe thamë, është shumë e rëndësi me e përmenë se nuk guxon me u shqiptu një shkronje ë në fund aty ku ka sukun. A jemi të kjonë? Kam bërë diçka e pa qartë në koka tuaja në lidhje me sukunin? Jo. Ashtu. Kjo është e tëra në lidhje me rregullën e sukunit. Ju presim në vazhdim me shkronjën tjetër.